Sëmundja kongjenitale e zemrës është një term i përgjithshëm për njësër defekteve të lindura të fëmijët që ndikojnë në funksionimin e zemrës. Termi i lindur do të thotë se gjendja është e pranishme që nga lindja. Fatkeqësisht, Kosova nuk ka shërbim kardiokirurgjik për fëmijët me probleme të tilla, edhe pse sipas doktor Ramush Beiqit, hapja e këtij shërbimi është më së i domosdoshëm, përderisa në fushën e diagnostikimit ka përparim, vetëm se duhet një bashkëpunim më i mirë i stafit mjekësor, filluar nga ginekolog obstetër. Për cilën trendet botërore, ne nuk kemi dhënë statistikore për shumë arsye. Numër një është migrimi popullatës, prandaj popullata kosovare është e njohur si popullatë që migron nga shtetet perëndimore dhe kjo është arsye që ne nuk mund të bëjmë statistika të sakta. Por në një përgjithësi kemi një statistikë që është edhe botërore, pra në 8 deri në 12.000 dhe 1.000 lindur gjallë, mendoj se ne kemi diku në afër 9.5% që mesatarisht u përket dhënave statistikore në botë, në botën perëndimore. Ne i ndajmë për arsye të qasjes mas ledhe e curisë dhe prognozës dhe trajtimit e ojmë në tri grupe, ato mas ledhe, atë mesme dhe tranë, atë cilat kërkojnë intervenime së paku 2 ose 3 herë në zemër të misë pas lindjes. Mirë po, në aspektin se sa për i tyre njëra merë pjesë në përqindje në lajmërimin në Kosovë, atë nuk kemi dhënë, apo jenë proporcionale prapë me të dhënat botërore, pra jenë proporcionale dhe nuk ka diçka ndryshime. Nëse ne zhvillojmë shërbimin e obstetrikës dhe ginekologjisë në diagnostikimin e hershëm, në njohjen e problematikës së hershme gjatë shtatzënësisë dhe i kyçim dy shërbime, shërbimin e obstetrikës dhe shërbimin e kardiopediatrisë, atëherë ne do të kemi një detektim të hershëm, pra në periudhën shtatzënore. Për këtë qëllim ne kemi bërë disa projekte, konkretisht unë kam dhënë 2-3 projekte, dy të përkarur nga UNDP-ja në ngritjen profesionale të obstetrëve të Kosovës në mundësinë e njohjes së tyre të hershme gjatë shtatzënësisë, pra në javën 18-20, të problemeve në zemër të fetusit, pra gjatë shtatzënësisë. Fatkeqësisht nuk kemi pas rezultate të mira. Tash kemi nisur edhe një aksion tjetër, i cili besoj që ka më dhënë rezultate më tepra, pra më të larta. Pra do të shkojmë nga institucioni në institucion, do të marrim ligjërata, do të formojmë fondacionin e Kosovës për diagnostikim prenatal të sëmundjeve të lindura të zemrës, i cili do të jetë një pikë referuese. Njëkohësisht kemi për momentin aprovimin e drejtorit bordit, drejtorit të SSKUK-s, të doktor Valbon Krasniqit, të formojmë një zyre, një qendër diagnostikimit prenatal, këtu pranë klinikës pediatrike, aparati i ri kam ri, dhe unë e besoj që shumë shpejt do të fillojmë me aprovimin e kësajna, është një aparatur shumë e re, me mundësi diagnostikimit shumë të mira, dhe normal një punë gjithë përfshirë, se përfshirë në krejtë obstetrëve të Kosovës, normal edhe treja shqiptare në Luginë, në Shqipëri, ne jemi të hapur për bashkëpunim, dhe do të mundohemi që të soma te për sëmundje të lindura të zemrës diagnostikojmë gjatë shtatzënësisë. Është i rëndësishëm për neve posaçërisht se Kosova nuk ka shërbim të kardiokirurgjisë. Një numri të këtyre sëmundjeve të lindura të zemrës kërkojnë intervenim më njëherë mas lindjes, dhe pasi që Kosova nuk e ka këtë shërbim, atëherë prindërit dhe shërbimi i mjekësisë, pra Ministria e Shëndetësisë, shërbimi i kardiologjisë pediatrike, gjendën në një situatë shumë të keqe. Paguajmë kostot të larta dhe shpesh humbim fëmin për shkak kësajna. Në kushte kur bëhet diagnostikimi prenatal, sidomos i këtyre problemeve që janë të komplikuara, ne kemi mundësi të bëjmë transportin in utero, pra shtatzona me fryt që bartë problemin, transferohet në një qendër jashtë Kosovës, ku ka mundësi me njerë pas lindjes bëhet intervenimi kardiokirurgjik, dhe në këtë mënyrë ne shpëtojmë bebën dhe kursejmë mjete financiare shumë të majme. Pra, vend se të bëjmë transportin me aeroambulancë që kushton 15.000 euro, vend se prindërit hinë tash në stres të regulojnë dokumentacion, e gjitha kjo bëhet në një qendër të avansuar jashtë Kosovës, në Itali, në Turqi, ku Ministria Shëndetësisë i dërgon, dhe intervenimi i parë me një rekryt në qendër, fëmija kthehet pra, dhe mas një kohë planifikohen intervenime tjera nëse ka nevojë. Dhe a ka pas raste tjera në Kosovë? Po, kemi çdo vit, ne dërgojmë 5-6 raste në bashkëpunim me klinikën e obstetrikës dhe ginekologjisë, do me thonë, ne dërgojmë jashtë vendit, lindja, kryet atje dhe të këto raste dërguara në asë një rast nuk në ka ndodhë që me na vdek fëmija. Kurse të fëmija që i kemi transferuar, që kanë lindë këtu dhe që janë diagnostikuar vonë, dhe kemi bërë transportin në kushtet tona që shbanë kushtet tona,
kemi pas rastje, vitin e kaluar kemi pas 4 porsalin që na kanë vdek, ose në pamundësin e them ashtu dërgimit tyre jashtë, ose dërgimit vonë, fëmija lodhët, edhe ashtu është një fëmi që ka probleme komplikuese në zemër, dhe qëndrimin në kushtet tona, transferimi me aeroambulancë ose transferimi çfarë do të bëhet, edhe më tepër e komplikon gjendjen e porsalinit, ashtu që rritet, them ashtu përqindja, rritet rreziku për këtë fëmijë. Pra vjen shërbimi, vjen misioni Gift of Life International, i përkrahur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Rob Reimel në Kosovë me bazë, me tudheqen me Kosovë Mazlum Belegun. Kësaj radhe do të bëjmë vetëm intervenime kardiokirurgjike, nuk do të kemi intervenime kardiologjike. Pra ne kemi bërë programin e detajuar këtu sa i përket Kosovës me shërbimin e klinikës së kardiokirurgjisë, anesteziologjisë, edhe klinikës së pediatrisë. Ne kemi bërë them ashtu regjistrin e fëmijëve që janë potencialisht kandidat, për shkak se ne do të operojmë vetëm 12 fëmijë maksimumi, kurse në listë të pritës i kemi dikon 38 fëmijë, fatkeqësisht. Por ne kësaj organizate duhet t'i falenderojmë për shkak se vetëm në vitin 2021 ofër 70 fëmijë po hiqen nga listat e trajtimit. Kjo është një përparësi shumë e madhe për shkak se kanë marrë shërbime më kualitative, pa komplikime, kanë marrë në Kosovë me kosto financiare si nga prindrit ashtu nga Kosova zero, me edukimin e stafit vendor, pra gjitha pozitive. Fatkeqësia e kësaj pune është se këta kanë numër të limituar që mund me operuar, kurse lista e pritjeve të fëmijëve që mund me intervenuar në Kosovë është shumë e madhe dhe ne në këtë drejtim kërkojmë ndihmë. Unë javën e kaluar kërkova më njëherë një takim me ministrin e shëndetësisë edhe me drejtorin e SSKUK-s. Ne kemi miq shtont privat që dojnë mirë zyrtare, domthonë shokët tonë jashtë Kosovës, që nga Italia, nga Anglia, nga Turqia që dojnë me ardhmë operuar këtu. Falë, por ne duhet të organizohemi. Problemi është vetëm të ne. Ne duhet të organizohemi, të ftojmë ata njerëz të vinë, të operojnë fëmijën dhe njëkohësisht të krijojmë shërbimin tonë të kardiokirurgjisë, e cila duhet, mendoj se në vitin e ardhshëm, t'ia fillojmë me funksion. Në vazhdim, do të ndjekim punën e mjekve nga Gift of Life bashkë me stafin vendor që këtë vit janë për herë të tretë në Kosovë. Për çdo ditë, çdo herë, çdo misioni i radhës ka qenë më mirë se ai para proki. Kështu që ja vlen njerëj me provu gjithçka që ka për qëllim ndihmesën e pacientëve e në veçanti ndihmesën e pacientëve të moshës fëminore. Është një knatësi e madhe kur fëmin e shef një ju mas disa vjetëve edhe nuk ju len pa frymë prej përqafimit që e bon shajt falenderimit. Pra ndaj, unë besoj që kjo është vetëm një rrugë e cila duhet të përfundoj me krijimin e ekipit tonë. Ajo është, ne kemi qenë fillimi, po përfundimi është kur në këto lokale, gjithësisht tani në lokalin e ri që do të hapet së shpejti, do të jetë ekipi jonë i cili do të fillon edhe do të mbaron të gjitha këto misionet të cilat tash i bëjnë Gift of Life. Edhepse unë e besoj që nuk do të humbim lidhjen me Gift of Life International, me qenë se gjithmonë ka me qenë diçka e nevojshme, ndo një rrath ma i komplikum, ndo një erë kemi me i thira ta, ndo një erë kemi me i qu në Shtetet e Bashkuara për intervenimet ronda, kështu që ne vetëm nuk e kemi ndo një vlerë, po me miqt fort kemi vlerë shumë. Sigur herave të tjera, neve kemi ofruar mbështetje për ekipën e Gift of Life për intervenime pediatrike me kapacitetet tona, pra me salat operative, me shtretit në kujtjes intenziv, me qëllim që të realizohen operacionet e planifikuara për çdo mision të tyre që,
që vi në këtu. Dhe kësaj rate kemi siguruar minimumi një salë operative të lirë për pacientët pediatrik dhe 4 krevate në kujdes intensiv të pajisur me monitorimin e posaçëm invaziv për secilin fëmijë, për secilin pacient. Krahas kësaj kemi ofruar mbështetje me kuadër nga kardiokirurgët, nga anesteziologët vendas, perfuzionistët, instrumentaret dhe stafi tjetër mbështetës në kujdes intensiv. Pra kemi ofruar gjithë mbështetjen e nevojshme që ata kanë kërkuar nga ne, që të realizohen operacionet kardiokirurgjike të korrigjimit të defekteve të lindurat të fëmijit, e që është një rëndësi të veçantë për këtë kategori e pacientësh. Our work in Kosovo is very, very important. There's a great need in this country. Puna jonë në Kosovë është mjaft e rëndësishme, me që Kosova ka mungesë të shërbimit të kardiokirurgjisë së fëmijëve. Ne, përmes misionit ton, jemi duke realizuar, mendoj, një punë mjaft të madhe. Për një dekadë mund të them se kemi ndihmuar diku rreth 300 fëmijë me probleme të zemrës dhe vetëm këto 3 vitet e fundit kemi realizuar 5 misione. Prandaj, kjo do të thotë shumë, sidomos për prindërit të cilët kanë fëmijë me probleme të tilla. Intervenimet që i realizojmë këtu i bëjmë bashkë me stafin vendor dhe shpresoj që shumë shpejt e gjithë puna të kaloj tek ta. Nëse flasim për mbijetes, mund them se nëse arrihen defektet e zemrës të zbulohen qysh herët, përqindja e mbijetesës është mjaft e mirë, diku rreth 99% e këtyre intervenimeve janë të suksesshme. Ajo çfarë duhet theksuar është se zbulimi i hershëm është qelësi i suksesit, nëse dëshirojmë që këta fëmijë të kenë një të ardhme të shëndosh. So far it's fantastic. It's fantastic. Përshtypjet e mia nga kjo vizit janë mjaft mira. Prindërit janë shumë falënderues. Ajo çfarë ne po bëjmë në klinikën e pediatrisë kësaj radhe është nën 1, po i vizitojmë fëmijët të cilët do të operohen gjatë kësaj jave, nën 2 i vizitojmë fëmijët që do të operohen gjatë vitit 2022 dhe nën 3 po bëjmë kontrollin e fëmijëve të cilët janë operuar që nga viti 2019 e deri më sot. Children that we see almost all of them. Nga këto vizita të cilat jemi duke i realizuar, shohim se operacionet në zemër të hapur dhe kateterizimi janë punuar mjaft mirë dhe këta fëmijë mund të them se janë plotësisht të shëndosh. Ajo çfarë u duhet atyre tani e tutje është vetëm se do duhet të merren të paktën me ndonjë aktivitet fizik. The children and later the teenagers and the adults do better. Djalit ju ka shfaq bruhe, edhe momentin që ju ka shfaq bruhi ne kemi shku me kërku te mjeku pediatër, një kirurg të mirë për me shtin operacion. Mirë po, kur kemi shku atje, na ka preferu që me ja bo një rëntgen të mushkrive. Momentin që ja kemi bo rëntgenin e mushkrive, mjeku, radiologu, na tha që dohet pa tjetër me shku një ingjizim të zemrës me apo. Pasi që nëse vrima ishe madhe, nuk po vrejke zhurma në zemër, nuk po mujke mu vrejt prej pediatra. Edhe kur kemi shku e kemi bo kontrolën e parë të doktora Mushi, këna tha që si kur ta kishëm ditë, dy ditë ma herët, kjo punë ish krye dhe si shmorë vesh, mirë po fati jonë, më fatë keqësi, kemi pasë që kanë ardhë Amerikant, ekipa Amerikane, Gift of Life, edhe e kanë kontrolu djalin, edhe kanë vendosë që me operu, mjekët indian. Kështu që na jena shumë të knoqër, djali kur probleme ma nuk ka pasë, asë me bronhetë, se momentin që e kanë kry intervenimin, e kanë tregu që e kanë pastru komplet, e kanë mbyllë vrimën, vrima ka qenë 29 mm, kështu që për dy dhe djali u këthyn shpe, kur së ullë më,
nuk ka pas probleme, terapi nuk ka pas, kështu që jena falemderus të njëtën për mjekët Amerikan edhe për mjekët tonë shqiptar. Përveç pronhitisi që pëthu ka pas për të fjetë shpeshta, ka pas ndoj simptom tjetër fëmija, që ndoshta ti kishe mujtë? Ka pas me... lodhje, pasi që na i kena binjak, njoni u konë ma energjik, kytë u konë ma, thysha ma dembel. Thysha pse, po prej tonë është dembel, mirë po na këshëm hingjuna me to se kë, do me thonë, i kish, e pas ka pas problemin ma heret, mirë po derin moshën 3 vjetë, mjeku nuk ka mujt me vrejt. Ka qenë vrima e madhe që nuk vrima, është me po, se nëse ish vrima e vogël, atëherë po krijoj kjo zhurmë më zemër. E kjo vrim ka qenë shumë e madhe, 29 mm, kështu që pa tjetër u dosht intervenim me hapjet zemrës. I feel wonderful, wonderful. I left home, came here. Ndihem shumë mirë, kam lënë shtëpinë dhe kam ardhur këtu, duke ditur që jam një person që i duhem këtij misioni. Qëllimi im është që të gjithë fëmijët të vizitohen, nuk është më rëndësi se sa është numri i tyre. Dhe nga gjithë kjo eho që po realizoj, shoh se mjekët të cilët kanë realizuar këto raste janë të suksesshme. Në ndërkohë, bëjmë diagnostikimin e ndonjë problemi shtesë që do t'i ndihmoj mjekëve në trajtimin e mëtutjeshëm. Pra, e gjithë kjo për mua nuk është lodhje, thjesht është një shpërblim. Rasti aktual është një patologji interesante, prej patologjive kongenitale është tetralogji e Fallotit. Kjo do të thotë që në kuadër të anomalive që hasen në një zemër të tillë, ndodhë një defekt në nivel të perdës ose ndarsës në mes të ventrikujve. Defekt ky komunikus mes të dy ventrikujve, i cili në realitet nuk duhet të jetë i tillë, nuk duhet të ekzistonte, dhe njëkohësisht ena kryesore e cila e nxjerr gjakun nga zemra për të funksionuar gjithë trupin me gjak që quhet aorta, është e mbivendosur mbi këtë defekt, e që prapë normalisht nuk do të ishte kësisoj e pozicionuar. Përveç kësaj, ka dhe një defekt tjetër shtes, i cili është në nivel të një arterje tjetër që del nga zemra, quhet arteria pulmonare, e cila në pozicionet caktuara mund të ketë ngushtime, ose si që quajmë ne stenoza, të cilat e pengojnë, dhe më thënë, rrjedhjen normale të gjakut nga zemra drejt mushkrive. Shtes nga gjitha këto që o përmenden, është edhe një trashje e ventrikulit të djathtë ose dhomës të djathtë të zemrës, e cila vije si rezultati i ngarkesës ose shtypjes që ekziston në nivel të zemrës së djathtë. Dhe kjo është pak a shumë për njerëzit më laik që të kuptojnë çka është defekti i tetralogjisë së Fallotit. Korrigjimi i saj është i ndryshëm, krejt varet nga pacienti tek pacienti, varet nga parametrat dhe konditat e tjera të cilat janë matën me vlera numerike dhe po ashtu shprehen në simptomatologji. Do thonë duhet të përcaktohet shtypja në nivel të zemrës së djathtë, në nivel të mushkrive, duhet të shikohet nëse ka defekte përveç në arterien që funizon mushkrin me gjak, edhe deg të saj më të vogla, duhet të shikohet dhe komplet mushkria nëse ajo është e zhvilluar ose jo, duhet të shihet masia e ati defekti që përmendën në mes të ventrikulit, ka shumë kriteret që da të përcaktojnë dhe modalitetin e trajtimit. Është koqa e vështirë, nuk është e letë me qitë një ekip prej 30 vetave, duke pas parasysh, po flasë për stafin mjekësor,
gjysma e ekipit kësaj radhe janë nga Italia, gjysma janë nga Amerika. Për me organizu orarin e të gjithë njerëzve me qitë në të njëjtën kohë, merë kogja kohë dhe për kushtim. Mirë po duke ditur arsyen përse vim në këtë vend, atëherë edhe vështirësitë të kalohen, harrohen, sepse dim që kur vim këtu, ndihmojmë shumë fëmijë dhe gëzojmë shumë familje. Në kësaj radhe, si duket, është edhe ekipi mjekësor i cili po bën vizitën mjekësore të fëmijëve të operuar që nga viti 2019. Po, herën e parë në 2019 ne kemi ardhur në misione për të kryer operacionet këtu në Prishtinë. Atë vit janë kryer mbi 28 fëmijë. Duhet të kontrolloheshin në vitin 2020. Mirë po për shkak të pandemis, misionet tona janë stopuar dhe këtë vit kemi ardhë 3 herë. Kjo është misioni 3. Kemi bërë operacione gjatë 2 misioneve të kaluara, ndërsa kësaj radhe, numri i operimeve është më i vogël për shkak se duhet të kontrollohen mbi 60 fëmijë të cilët janë operuar nga ne. Dhe deri tani si është duke shku kjo vizita mjekësore këtyre fëmijëve? Do të thonë çdo gjë është e organizuar sipas listës që duhet të kenë sigurisht do duhet të jetë një listë e organizuar mirë. Po, listat janë organizuar para se të vim ne. Janë kontroluar së pari fëmijët që janë operuar në 2019-ën, pastaj misioni i prillit dhe misioni shtatorit të këtij viti. Për fat të mirë, fëmijët janë duke u zhvilluar mirë, janë shëruar mirë dhe tani veç e shohim ndryshimin në zhvillimin e tyre, në rritjen e tyre prej dy viteve të kaluara, por edhe para disa muajve kur ishim ne këtu para operacioneve. Apel ose një porosi për gjithë prindrit në Kosovë, ata të cilët kanë fëmijë që vuajnë nga sëmundjet e zemrës. Programi i Gift of Life International është krejtësisht falas. Po e përsëris edhe një herë, është falas, nuk paguhet askush nga ne, askush nga stafi lokal, askush nga stafi i jashtëm. Prandaj ju lutem, nëse keni fëmijë dhe dini që vuajnë nga këto sëmundje, kontaktoni qendrën e pediatrisë, kardiologjisë, reportin e kardiologjisë këtu në pediatri, të hynë në listë dhe ne i kontrollojmë, i diagnostifikojmë e pastaj ata operohen. Thank you.